pa pasu kujdesen për shumë dhe këtë e kam dhe si pyete për Zotin Mustafi që nuk ju bëm për shtypje që Kosova me gjithse ka një status pak shumë inferior në Balkan të ndërhy në Preshev, të ndërhy në Macedoninë e Veriut, të ndërhy në Shqipëri. Ndërkohë që ne dimë, tha pak më parë kolegu nga Macedonia e Veriut që e kishte prioritet të shtatë dhe ashtu doli. Jo, në fakt e kishte prioritet shtatë, e kaloi në pikën e parë, por e shtjelloi jashtëzakonisht dobët. Në këtë moment ka ardhur që shteti i Kosovës e para duhet vendosi vijat e kuqe. Duhet përcaktoj iden para realitetit ku është dhe mbi të gjitha duhet presi atë zgjidhjen e enigmës që ne kemi të gjithë tërë në ditët e parë të janarit kur Zoti Trump të vendoset në zyrë. Por, ajo që duket qartë është që Kosova humbi 4 vjetë dhe jo vetëm fondet që janë të rëndësishme, pa janë dhe sankcionet që kanë kuris që është e pa imaginushme në mendimin tim që një shteta që i brisht të vendosësh. E me gjitha të bend, duket përsa i përket elitës politike është më e përqarë se kur, gjatë javës që po mbyllet, ne pamë edhe një përplasje të fort artikuluar në retorik mes presidentes Osmani dhe lëvizjesve të vendosje. Ishin bashk para 4 vitesh, tashmë duket si kur janë mira kilometra larg njëri tjetrit. Absolutisht, dhe kjo duk në fjalimin e zonjës Osmani, e para që ishte pa qartë vetë në gjërat që shtjelloj, e dyta kaloj në atë zonën e ashpër të dikushmë të forcës saj politike, po tashmë ajo është një zonë krejt tjetër. Është një riu i cili, ndonë se më përpara, gjykonte shumë mirë, shumë si këshiltare e Zotit Sejdiu, ka qenë shumë e qartë. Po dhe në postë të tjera më dvogla, ka qenë shumë e qartë. Kurse në këtë moment duket që gjithë hatërmbetit me Zotit në Kurti, ja ka shprehur në përmjet kësaj qasjes diplomatike, që për mendimin tim nuk duhet t'i shpalose, sepse ja ku jemi sot dhe Kosova nuk ka si njoje në këtë 4 vjeçar. Mbi gjitha, Kosova gjithmonë në më shumë po izolohet, dhe Kosova po shkon drejt ideje si një, të themi, të një Tajvani në Balkan, që unë uroj që mos tjetë, që do thot pak nga pak t'i ikin njojet, dhe të ketë një loj, të themi, një loj sovraniteti, i cili është gjithmonë një watchover i parë nga sipër. Ky është problem që duhet zgjidhur i mbështetur dhe i ruajtur nga aleatët, andaj po insistojmë kaq shumë te kjo pikë. Po ka një gjë shqetësuese prap tek njerëzit e Kosovës që për shembull kanë shpërfituar tre pikat kryesore që janë të pjesës së themi filozofisë tonë politike dhe ku mund të rrjedhin idet. Për shembull, duan apo nuk duan Kosovë, Shqipëria është 122 shtet. Dhe Shqipëria është shteti jam, pa çka se në shumë momente nuk e kryen funksionin e vetë. Është Macedonia e Veriut që dikur Shkupi ka pasur shqiptarë më shumë se sa Tirana. Me vërtet. Dhe është një pikë shumë e rëndësishme për pjesën patriotike dhe dashurin, është dhe Kosova njësoj. Dhe ata jo vetëm duhet të jenë pjesë e këtij trekëndi, por duhet të jenë shumë bashkëpunues në këtë. Në shumë momente të paktën nga ana politike më rezulton se jo. Dhe kjo po induktohet pak edhe në pjesën kulturologjike. Më besoni, po dalim probleme shumë të mëdha. Ne do përpiqemi si media të bëjmë punën tonë. Seladin, doja që të vazhdojmë